Më shtini ma herët që këva qeli me kajtë më shtini. Hajde tregom që është Nexhi me një ditë zakonshme. Nexhi, si Nexh, me një zemër shumë të madhe, po edhe s'di pse e ka si obligim kështu, ka të sillet na thot më falë, ha, s'di pse e bën këto. Po, këtë e kam për të mirën tuj e kam. Mu më bo një pytje, o qel, mos më shti tash me ta këthy kësetën këtyrës. Naj pytje tjetër? Po, me besimin Zot, qysh jeni? 2000%. Nëse të kish dhanë mundësia me kthy veten i vogël, çka i kishe thonë vetes? Alisht një ka qetë, një ka qetë. Kaq. E kishe thonë që kisha. Hajde. O, Muzbajdin në gjdet Ismet Qamili i vogël. Oho! Po si e be gjallë, a je merë, a nuk je? Merë, me merë, jo bjo sini, a jeni merë. Mos u mërzit se kajtë sendet dhe bon, qetëse më dhe bon. Po taj kush je? E ne isha zhduk, ja kisha lanë në gjup, mos më marre vesht. Na e kemi edhe një befasi për ty. Për ty. Hajde herë, inshallah. Po dojna me ta ftu dikon në studio, po kemi shumë qef. Amo dikon që bën shumë dinamika në shpi, shumë dinamika, dikon të zemrës. Hajde për herë. Benin edhe Antonin. Mirë se veni. Mirë se veni. Mirë se ju gjetëm. Më shtini ma herët që këva qeli me kajtë më shtini. Hajde tregom që është Nexhi me një ditë zakonshme. Nexhi, si Nexh, me një zemër shumë të madhe, po edhe s'di pse e ka si obligim kështu, ka të sillet na thot më falë, ha, s'di pse e bën këto. Po, këtë e kam për të mirën tuj e kam. Mu më bo një pytje, o qel, mos më shti tash me ta këthy kësetën këtyrës. Naj pytje tjetër? Ju jeni djali Nexhit, apo? Po. Si është Nexhi si prind? Haxhia? Po. Po, merë, si këtë baballar tjerë, i vajnë era levander, kësho, halis. Nëse të kish dhanë mundësia me i thonë diçka, po diçka që e ki breng, të ka mit peng diçka, ndonjë sekret, çka i kishe thonë? Më falë se nuk e mojta min. Një sekret diçka që kishe disht me i thonë babës, çka? Sekrete, ko. Po diçka, një sekret. Haxhis, a ti thëmë shtaj? Lirisht. Ku kamera? Që krejt kamera kjo. Haxhi baba, a e majsh men atë qelsin e rabës vjetër të golfit, moqmit, gjihupi? Golf dishit? Aha. Ha? Unë e kum hup. I kum pas shorcet e qame, e ne kum shta qelsin në gjep shorceve, e ne gjep i shkuqt më ka pek në qene, a fatej të taj tregon shi Bermudes. Diçka ma personale. A, ma personale? Po, të lutem. Po, unë atë qelsin e gjeta, masani në shakt, e qita me dolar, ama kjo është shumë personal. Viral, viral, kësë ka thonë.